Thash, të marrim ushqim atë sa duhet, shumë ushqim, edhe ka shumë dakord me ty, mos me marrë cigare për gjysë e gjana kështu. Ama, që e pjesë e vogël që met për cigare, unë thjesht thash, mja shpërnda secilit mirë, a kupton, jo mja maj do pakete, jo jep nesër, ja nesër, këtë loj, m'beso, e ka bo Seno. Edhe, maj ke paqetat, na erdhën, na s'kishum pi që 2-3 ditë s'kishum pi cigare, kur erdhën cigare, tha, ma boni mu, tha, shko, tha, fshije banjon, tha, që don me ta jep një paqet cigare. Edhe u pata një shumë keq, pa atë ardhi Iliri ma pat jep një paqet. Edhe nuk ban, a din, mënyra që më ka bo mu një mu, nuk du me bo mu një tjetër kanë, edhe kam qef m'ja jep. Po një me se boja unë me unë, që keti? Tash në fund. Jam të folë shumë seriozisht. Po edhe unë në fund ditës tash, Po ja jemi Big mirë, Brother. jemi Unë njerëz. s'thash bëje të vuaj tjetër. Jo, ne. ama unë e Po di, bëje të paktën të zbresim me këmbë në tokë. Unë e di, nga, mund është me bo me fjalë, mund është me bo me vepra, me gjeste, është gjë ndryshe. Po gjesta është dhe- Unë e di, kam familjarë të mi që janë të varur për cigares edhe e di shumë mirë sa nuk është, cigara nuk është e rëndësishme, e rëndësishme është buka, normal, dihet, nuk bëhet ky krahasim, ama Më fal. unë e di, jo, më fal, jo se kum mbaru hala. Ti më. Unë e di sa është e rëndësishme cigara për një person që është i varur, jo për mu, se mu nuk më intereson edhe pa torri. I kam këto, mu s'më intereson hiç, për mu lem pa cigare, nuk më intereson. Ama e di sa është e rëndësishme për personin që është i varur. S'kom qef me lujt kësi sene. Don me lujt, luj me luj, me fjalë, okej, në rregull, po jo mi bo padrejsina. Buk, edhe në cigare mos i Po ba në bukë s'bën padrejsina, padrejtësi. po nuk Në ban. bukë bile se kanë bën nder gjithëve. Po ti kur u bën lidere, që the gjithë punët do i bëj vetë. A u faktorizove vetë për lojë? Qysh? Po pra, ta dole në qendër të vëmendjes me atë që the. Se punët ti Shifi normal sekond. nuk do bësh 1000 metra katror shtëpi vet, apo Shifi jo? sekond, shifi sekond. Në momentin që unë kum thonë jam bo lidere, edhe kum thonë unë mas pari kum thonë du me hi shtëpisë kejt rend, do me thonë çdo sen, çdo cep me bo une. Pra. Në qoftë se dikush prej juve do në mu qu vullnetar dhe më një mu, për shembull, thot që në kuzhinë po të një më e dhënë, që aty po të një më e dhënë, unë e pranoj. Po që fillim, jo me nejt 24 orë në të pastru këtë shtëpi. Një herë unë e pastroj krejt, edhe të ne kush don me mirë mbajt një zonë, mundet me më thonë, edhe është i lirë me ba, don me ba një punë je i lirë me ba. Pikërisht, pra. Momentin që unë u zgjodha lidere, edhe nuk ishin ardhë hala dorëzat, nuk ishin ardhë ato qeset e mbitur nef, s'ka pas. Edhe unë thash, okej, pe presim nesër, kur të vinë qeset e bërllogëve, edhe vinë dorezat për me pastru mrena, për shembull në për tualete, gjëna kështu, thash, ja filloj bëj punë, se s'kisha qese, ish mush plot me letra, a nej kënej nuk isha qese, ku m'ja nis me pastru, thash nesër mëngjes, ata të natën të thonë, a, liderja, a, ka pas me pastru, nuk ka të pastru, po prit tash prit, në aksham, para se mu bo dita tjetër, dullëm jashtë edhe kur hinëm kejt pastërti. Tash qa me bo, ku me pastru një tjetër? Kur krejt ish pastru, Po Brikena, krejt ish ti pastru, me qefe kishe prit, la shtëpinë deri në fund të javës vetë tek punë. Krejt ish pastru edhe unë të mas nja 2-3 dite, a e kapa, e fshiva lavanderin, e fshiva dhomën e grimit, krejt knena korridoret këto, banjën e femnave, edhe unë i bana, kupton, po tash, Po pritet këtyne gjë ju s'po du konvenon daluna. me thonë, a ti nuk i ke bo, edhe thonë se sene. Tashi, ti përderisa bën e gjë që tjerët s'e kanë bërë, që the do i bëj gjitha vetë. A nuk të faktorizon kjo ty në Big Brother, që vëmendja të vike ty? Ca për mirë, ca për keq? Ca thojnë bravo, ca thojnë kjo, filloi kjo? Po. E njëjta gjë, doja unë që të bësh e këtë cigare. Unë e di kujt do japësh ti cigare, e di që do japësh Mirit, e di që do japësh Kristit, X-it, Y-it. Ty prap do të faktorizonte. Do ishte pak a shumë e njëjta gjë. Ti prap do ishe ti që do bëhesh e mira me disa lojtarë këtu, po të paktën do ta dishin disa ty për nder. Kurse pjesa tjetër do ma dishin mu për nder. Unë këtë doja të bëja. Nuk do lija njeriu pa cigare. Po thjesht nuk ishte si ta shpjegoja ty aty para të gjithëve. Jo, ti e the ndryshe, thonë mirë.